Unë e kisha dashur kur të rritem do të rritem të bëhem një gobella frut, atëherë do futem në këto këtë. Asriti Maço. Unë e bigetron, kalkulator. Financiar. O, gjë sen, se më tranut! A, që to arrita qëllimit, për shëndet. Mundesh me qenë gjithë shka në këtë jetë, edhe miniq, edhe crop top, edhe këmish, edhe pije, edhe uj, edhe kompjuter, edhe testatur, edhe mouse, edhe gjithë shka. Zgjedh, çka do doje të ishe në jetë, prej gjithë sendeve dhe pse? Në çka do është. Hajde. Ditë e mirë, faleminderit. Oh, të vi një stoga, ku je trehi? Në stog. E, një stog pra vi trehi. Tregom çka kishe dashur, urdhno. 3. Unë e kisha Dë. dashur kur të rritem do të Ne. rritem të bëhem një gobella frut, atëherë do futem në këto kariku. Ja, s'është mu mu bo jo gobella frut, është mu bo i malë. Di. Hajde dhe mo! Falo vlo! Apo fol? Një maçak. Pse? Dhe që ashtu se diqysh krejt e dojnë mocën. Mocën, maçoka, krejt e dojnë diqysh. Që ashtu vetë të... Maçok, Astriti maçok. Që, e që ashtu ki qef me ta bo, a? Po krejt, ko që diqysh me mi ka poqe që më la vujtë. Astrit, o shot, hajde tone, tone, tone. Aty, hajde, hajde. Maçok, okej. Okej, Astriti maçok baj. Pashë akoma ja pajisja që del Aladini mi plotësim njerëzve dëshira. Unë e bigetron, kalkulator. Kishe dashur me qenë a kalkulator, a teledirigjues. Ja, kalkulator. Pse? Ma merr mendja që ti dhe di matematikë. E kam një ti të dollë të shumë të kësaj një. Okej, thank you. Asi dritë nga këndën fjetjes. Drit, lampë e dhomës fjetjes. Po, lampë. Se? Pa në vetëm e po dritë. Vallah në për vit, një këmish ka po që me qenë. Një këmish, pse? Po. Se për pas të zotën lopën, Edhe një herë më fal, qysh? atë zotnin, për pas të zotnin. Tjetër. Financiar. O, gjë sen, se më tranut! A, që to arrita qëllimit, për shëndet. Syza diellit. Syza diellit. Pse? Pse pa të së më me natë të dielli shumë i maki ku e sa më e zgu pak. Edhe kisha dasht me kanë ujë, edhe ata ujë lejtiza. Pse? Së jetojnë njerëz pa ujë, e kisha pas sheh me Me qenë i kanë. domosdoshëm për gjithkon, për krejt. Në dashme që më pi krejt. Telefon vëlla dita, 5 metra, 6 metra. Telefon, e pse? Me dhonë lajme të mira. Po, Ti telefon, mu telefonin po. More, mo shëtit ka mas, të marrin krejt në për dorë, qujtë shëtitin ka dojnë, edhe kërkon nuk lojnë në për tokë. Unë e kisha vë qef mu konë sakëz. Po ti për çfarë arsye dishte me qenë sakëz? Që i bej ha vetë shumë për atë.